Vështi me që kam duave mjeshtin e madhë Zef Qoba, kompozitorin e famshëm, profesorin, dirigentin e gjitha, është Zefi këtu. Unë e pa filloj me një humor. Shkodra ka pas dikur tri banda muzikore, banda Kish, banda Parruc dhe banda Horave. Banda parë ka këtë banda Kish, me dirigent Splet Zefi, më nga të ruas Bepi atë, ka kënë me dirigent Franondojen. Këta kanë bërë gjithë morë një horë në për qytet, kur kishtë festa matë e për fetare, ba dhe një majë, shpallë dhe pambarësis, se festa tjera kanë arma vonë. Të është ishte festa e shlerimit a me 28, a me 29, halë nuk është vendosë, ba përqe kur të vendoset, ka me pështu këj popull kretë. Edhe, a i që i bite bombardoni të vegla maron frimore, një i dopë, sa hesi mërë dhe frimë, i shkoshin nofullat në zerro, i delishin sërët kapuç, si on me dosh me gjithit doptu, i më zinoj shfa ku fukar adhe ku të andajsh, më së mundë me gjithit një doptu, me dosh me i marrës një shamull. Pa këj bide i shkret i del një nën katolike, a me i ka kisha madhe, dhe rëthë qarë shtu maj nën, i thot dirizendi, po qëtërojt Shqibnia, po del Shqibnia në vedi, shohet laka në ratë, o shajt i shlamu, qëtëroj e Shqibin për hatëm një ti se i do një shpirti. Kaken një, tuk me i ka shirësi, një palok, i kishtë e martu fmit ishin ba me fmi, një e heng në bërë, 7 vetë orkestër, vetëm paloka me gru të këtësujë kërkush, asë dasmorë, asë kërgjohë. Që të tjetë kja punë, mërë që është këve hëngë shto, i afrojt njani, dhëtë, hajli palokë, dhëtë, që arë kë gëzim, s'kam pasë, dhëtë, në i herë paloka, gëzim madhë se sante. Pa pëse mërë, kam do fmitë. Dalin së të më gëllem, nisen për hëtëri, kur i thëtë, për jam gëthanë, thëtë, mes shkodës, i të shtë përshkojnë pra, për të këtëzaj, thëtë, mes, fshati mes. Aja shkrede në nësë që duhet i përshtatë të jetës me këtë vjehren, me plakën, kishin edhe bakti dele shumë, edhe i thëtë aja majnonë, thëtë pas nëna, thëtë nësë jetë, e gjithëmorë, thëtë, më mësu, thëtë, me mjerë, thëtë bakti, thëtë, edhe ti thëtë, që të unë thëtë për dy janë. Aja po, fillën aja, i ka të zënë që si në mjellet që shto, me uje, me shto, dhe, aja ka njënën, që me thonë, me mjell, i thëtë, nënë, kësë si thëtë pike në tamlit, mërë, u të të rëf pika, ki ka pëdashin. Edhe ju boni, është këngëtari, ma në zemër, që po thuj se ka mund, këngëtar shumë i mirë. Këta orkestrat, e kanë vesë sigur, shojnë e përdashme, e kanë tanat mirët ndarsën, prep dojnë me shku me pi, në për klubet që qilin heret në Shkodër. Shojnë aty pi në shtu, dhe shtu shku në shpi, kalën nga një lajë aty s'pejnë ap emën, një prostitut aty, se edhe Shkodër e sahat pa pas, më kare një prostitut, aty i ka ullet në balkon aty, i thët Eduardi hap një veglat orkestrës, i hapin veglat, aja del me gjithë shosim në balkon. Këtë është një Eduardi, besen të kam dhanë moj, fjallën se të du, kur e more tomen, pses me pyte mu, edhe herë, besen të kam dhanë moj, fjallën se të du, kur e more tomen, pses me pyte mu, i thët kja, ma marri rritmin, marri rritmin, i vazhdan kja, i ven dorën në qafë tomës, ere i kam pasken, di kur kam lënë nëm, kur kam njoftën tomen, ke krenë në të satan. Të është për emigrantët e kam një të fundit, ju duhet me banë si kësi për ju galëzaj unë për tani jetën tuj, për problemit si keni me prënërt atje, po në shpijash me policinat, kush është i smur, duhet me pas menën të kësi për ju galëzaj vetë. Një person, një shaban, thët një torno, tornot shumë qëtanita, e thën tornon, një dhët kolektivi, me edhe në unë Shabanin ka ba kërim të balë ekonomikë. Dhe dhe fillën një pari, dhe të unë dhe të mëndaj dhe të me edhe në organeve kompetente. I dhe Shabani pa vashma, falma alet, dhe të shkruj, dhe të duhet me reflektu unë. Të shkruj, dhe që a thu tihër.
edhe shkruan çfarë bëni. I dyti, i treti, i pesti, marrëm lavdja, ja shef ky shoku Shabani që ishte shkruar. 17 herë kishte shkruar Shabani, mos e çoj bëthën Shaban.